Kjo foto e Saad Pashtoptanit në momentin kur dekoroi nga francezët për kontribut në largimin e ushtrisë serbe, është vetëm një ndër 100 shkrepjet e fotografëve francezë gjatë luftës së parë botërore, kryesisht në qarkun e Korçës. Vetësaj për herë të parë janë ekspozuar në Korçë fotografi të Themistokli Gërmenjit, si dhe shumë të tjera që tregojnë jetën në qytetin juglindor, në Rrethina, madje deri në Presp gjatë viteve 1915. 1918. Esat Pashtoptani ka vepruar në të zonë dhe ka qenë promotori largimit të sërbëve nga kjo zonë. Dhe i dedikoj dhe po të shofësh fotografin, francezët e dekorojnë pikërisht për këta akt. Koleksioni me nga 2-3 fotografi ka arritur në 220 foto, që nuk janë të gjitha për Korçën, po këtë rast në kuadër të frankofonisë unë zgjodha rreth 100 fotografi që i dedikoheshin Korçës. Gjoni, organizatori i kësaj ekspozite, të cilur nën kujdesin e ambasadës franceze, tregon se këto materiale i ka grumbulluar pas një pune të gjatë në bashkëpunim me arkivin e Ministrisë Franceze të Kulturës, Bibliotekës dhe Muzeut të Luftës në Francë. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për një javë në kuadër të ditëve ndërkombëtare të frankofonisë.